Fica, fica, tio. Я без так. Уже чали, я как хабут калуй мне не Е! Куч, хрип, боя, да далеш! О, турист на першу млек, Иго, да ги кем, дери на дэ. Босу, пус! Вчера сам изменил. Босу, бэм, буй. Я спи.
Mirë të zezë më këte. Lare që të falë një të një. Vërë. Aj. Albani? Albani? Loj! Mështë një sy zëtje kurë dhe nështë, dhe kurë të mirë. Që fare? Frigje, nani! Aj, po, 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 po! Vamos, vamos, vamos.
Dis dritat posht. Daloj. Daloj, daloj, bëj saç. Daloj. Se mo vjen gulë sa gol. Daloj, daloj, daloj. Daloj, çopene. So I love you. Para të të fundit i vezë, këtë e razitë dhe, këtë i parë, këtë e razitë dhe, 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 këtë e razitë
Taku dhe se përbaloj dogë. Dalive, ku është taku? Ku është taku? Oh, do i dhe kjo. Taku se përbaloj dogë. Ai ti pa, ku e ka dhënë ai? Boja ti, o ti çapo dhe ti vjen. Ai. Oh, e ka filmuar ai ieri, çomo këtu. E ka filmuar ai ieri. Nuk kam e lojra me topa bore. Jo, dalë në barazoni, pas të shumë. E, mirë, pas të shumë. Po, se se rritaku një? Se përmëlloj dodova, qëmë se se rritaku. Po, mirë, mori qafe dhe gjaje, po, mirë. Gjaje, edhe ajo mali të varë. Qa do t'i thashmë dhe ajo do vdesime? Do vdesim në mund, i një përleshim. Ua çuna, ua çuna, mos ikni më se ura. Me ti si para pa kësi ura brap. Ti vetë na dash tash. Ti se mos tyet kjo orë. Nuk thiet vazhdaj, dash mos as trufa ti kodi. Po e zbriti dhe le thiet vi pik motrës. Mos e vare mo fik. Ida. Gur me veri po ti do të marrim lenë atë vem pyllë. Po jeni po filmoni. Ti hapi të jera hapi gjerë. E se litë në shkuraj. O pjesë, si do pjesë. A se rikon varë. Pelvis njërë, o, blezë, pelvis.